Përshëndetje të gjithëve, jam burimi, një katëtar kinez që freship. Ditër fundit përfunduan mbushimet e festës së pranverës ose vitit të ri kinez. Si festa më e rëndësishme në kulturën kineze, festa e pranverës është një kohë për bashkimin familjar. Duke marrë parasysh territorin e gjerë dhe popullsinë e madhe të Kinës, udhëtimet e kinezëve gjatë kësaj periudhe konsiderohen si lëvizja me përmasa më të madhe në botë. Edhe ky vit nuk bëri përjashtim. Nga 26 janari deri më 14 shkurt, numri i përgjithshëm i lëvizjes ndërrajonare të udhëtarëve në Kinë në 20 ditët e para të periudhës së udhëtimit të festës së pranverës ishte rreth 4.5 miliard, duke u rritur me 14% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, të 11% me të njëjtën periudhë të vitit të 2019. Brenda këtyre 20 ditëve, numri i udhëtimeve me tren në Kinë arriti në 230 milion. Udhëtimet ndërrajonare me makina private janë rritur ndjeshëm. Gjatë pushimeve, konsumi në tregun e turizmit ishte i fortë dhe në krahina të ndryshme janë zhvilluar aktivitete të ndryshme, kulturore dhe turistike, të cilat u mirëpritën nga vendasit dhe turistët. Ndërsa jugorët po shkojnë në veri për të përjetuar kulturën e të borës në Kinën veririndore, shumë njerëz nga Kina veririndore po shkojnë gjithashtu në jug për të përjetuar dimrin e ngrohtë. Karimi i veri jug është të kësyrë në mbrirje e vëdhëtimit të festës së pranverës për këtë vit. Vetëm nga data 10 deri më 14 shkurt, qyteti Harbin i Kinës veririndore mbriti gjithsej rreth 6.300 milion turistët, duke u rritur 82.9% krahasuar me të njëjtën periudhë të vjetë. Të dashur miq, lulëzimi i tregut kinez të konsumit pasturon qarrërinë dhe qëndrueshmërinë e ekonomisë kineze dhe nxjerr në bak potencialin e madh të këtij tregu, duke sjellë një erë të ngrohtë ekonomisë botërore në fillim të vitit të Lonng-ut. Jam burimi, këtëtar kinez që freshi, ju uroj shëndet, pasuri dhe fat në vitin e Lonng-ut. Shihemi javën tjetër.